Kisha kënaqësinë që bashkë me drejtues të grupit parlamentar të shumicës kuvënd, Partisë Socialiste, të mirëpresim një mik veçan, kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Memi Kresniqi, bashku me një delegacion me kryetarin e grupit, nënkryetar, sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike të Kosovës, në kuadër të një intensifikimi edhe më të thellë të bashkëpunimit mes dy kuvendeve, por dhe mes grupeve parlamentare. Partia Demokratike e Kosovës është një parti që ka një kontribut të pazëvendësueshëm në jetën politike të Kosovës prej momentit kur Kosova filloi rrugtimin e saj si një shtet sovran dhe i pavarur. Partia Demokratike e Kosovës ka një rol të rëndësishëm në reformat që të kanë çuar përpara dhe po çojnë përpara Kosovën drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe natyrshëm në gjitha reformat në formësimin e shtetit ligjor në Kosovë. Kemi diskutuar me kryetarin Kresniqi për intensifikimin e bashkëpunimit në gjitha nivelet mes dy grupeve parlamentare, por më shumë edhe mes dy parlamenteve. Në funksion të koordinimit me delegacionet e përbashkëta, po edhe në funksion të do ta quajë unë të shkëmbimit të ekspertizës, Kuvendi i Shqipërisë ka tashmë një know-how i cili duhet vendosur në dispozicion edhe të Kuvendit të Kosovës për shumë ligje, por ajo që vlen të theksohet gjatë këtij takimi është komunikimi i vazhdueshëm mes dy grupeve parlamentare. Unë duhet t'i uroj zotit Kresniqi edhe njëherë mirëseardhjen në Kuvendin e Shqipërisë në këtë vizitë zyrtare në Shqipëri, ku do të ketë mundësi të takohet me gjitha autoritetet e lartë shtetërore dhe politike të vendit në dobi të intensifikimit dhe forcimit të marrëdhënieve mes dy vendeve tona dhe mes dy parlamenteve tona. Fjala për zonën e Kosovës. Faleminderit shumë zoti Balla, mirëmëngjes gjithëve. Për secilin përfaqësues politik të Republikës Kosovës, vizita në Shqipëri janë më të veçanta sepse janë më kuptim plotë. Raportet e Kosovës dhe Shqipërisë për te asaj që më mësuar të shumë raportet vllazërore janë jashtëzakonisht të rëndësishme dhe kontributi i secilës parti politike, i çdo institucioni për të thelluar dhe për të dinamizuar tutje këto raporte është edhe detyrë, edhe përgjegjësi e secilit prej nesh, andaj edhe vizitën time të parë zyrtare si kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës e fillova në kuvendin e Republikës së Shqipërisë në takim me kryetarën e kuvendit zonjën Nikola dhe tash në takimin me zotin Tavlan Balla, si udhëheqësi shumicës parlamentare dhe grupit më të madh parlamentar të Partisë Socialiste, ku da përduam për këto detyrime dhe këto përgjegjësi që i kemi për punuar sa më shumë në parafrimin dhe fillimin e raporteve në ndërmjet dy kuvendeve tona, në bashkëpunimet e dy grupeve tona parlamentare, sepse për te pozicionimeve ideologjike që ne mund të kemi në rastet caktuara, kemi pika të përbashkëta dhe parafruse shumë më shumë, dhe ne vlerësojmë jashtëzakonisht lartë avancimin që Republika e Shqipërisë edhe në kuptimin e legjislacionit, por edhe në kuptimin e përvojës dhe funksionimit institucional e ka dhe e ka rritur gjatë gjithë këtyre viteve, andaj si Kosovë, si institucione, por edhe si grupe parlamentare, konsiderojmë se kemi çka të marrim dhe të mësojmë nga kjo përvojë për të përmirësuar edhe funksionimin e brendshëm të institucioneve tona. Gëzohem që ky bashkëpunim që ka ekzistuar për vite me radhë ka gjetur gatishmërinë e dyanshme për të shkuar tutje dhe për të thelluar. Andaj e shfrytoj rastin që ta falenderoj edhe zotin Balla për mikpritjen dhe për këtë gatishmëri që të vazhdojmë punën e përbashkët tutje, gjithmonë në të mirën e dy vendeve tona dhe për të ndihmuar edhe procesin integrues euroatlantik të Kosovës edhe më tej. Faleminderit. Faleminderit.